Mirëmbrëma dhe mirë se vini në klik. Si e shohin Shtetet e Bashkuara të Amerikës procesin e betimit të kryetarëve të rinj të zgjedhur në 4 komunat në veri të Kosovës? Pse kryetarët e zgjedhur nuk duhet besojnë se kanë mandat të bëjnë ndryshime të mëdha dhe të ndërmarrin një numër nismash? Cili është qëndrimi i Shteteve të Bashkuara të Amerikës për asociacionin e komunave me shumicë serbe dhe pse është i rëndësishëm krijimi i tij? Cila është porosia për qeverinë Kurti rreth statutit të asociacionit? Çfarë hap perspektiven evropiane dhe euroatlantike për Kosovën? A ka përparim zbatimin e marrëveshjes dhe aneks marrëveshjes? Për këtë çështje ju ftoj që së bashku ta ndjekim intervistën ekskluzive me ambasadorin e Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Kosovë, Jeff Hovenier, të zhvilluar në studiot e Radiotelevisionit 21 gjatë ditës së sotme, ku ishte musafiri yni. Ambassador Hovenier, welcome to RTV21 and thank you for sharing your time with me today. Thank you for inviting me. It's a pleasure to be here. Thank you. Ambassador, the process of swearing in of the newly elected mayors in the 4 municipalities in the northern part of Kosovo will be concluded by this week. But somewhere in the official buildings, elsewhere outside of them, somehow it's a strange procedure. Was it very necessary to do such thing, in and out? You know, that's a hard question for a representative of a foreign country to answer, but I think it's important to keep a couple things in mind when we talk about these, both elections and then the process of the elected mayors taking office in the 4 northern municipalities. First, we should remember why there were special elections. And there were special elections because the 4 previously elected mayors resigned last November, along with a lot of other ethnic Serbs, out of concerns and protests to government of Kosovo policies. My understanding of Kosovan law is that, as in any democracy, that does then require that there be new elections to elect a new mayor to replace the mayor who's resigned. We were pleased when the government recognized, or the Central Election Commission recognized, President Osmani helped achieve an understanding that in December elections would be postponed because conditions on the ground would have impeded the conduct of free and fair elections. The government, the Central Election Commission, the authorities made a decision at that time to schedule them in April, and as we got closer to that date, it was clear that the authorities determined that conditions were in place to hold the elections. Now, we had cautioned throughout to make sure that you have elections in a way that will include, to the maximum extent possible, the citizenry, and to make sure they're done in a way that actually advances the shared vision we have of a democratic state and of functioning authorities working. No one should be satisfied with an election that results in less than 4% of the registered voters showing up to vote. While the elections were legal, and there was a legal process that required them, and we don't dispute that, I think it's important to keep in mind, as I've said before, as the Quint had said in a statement last weekend, that we need to be thoughtful about what happened here. None of these elected officials is likely to be able to claim a strong mandate or a strong support from the populations that they are now responsible, the community they're now responsible to administer, given the very small turnout of voters. So our advice throughout this process has been, we have certainly encouraged Kosovo to do things consistent with its law, but to be politically wise. So now these 4 mayors, 1 has taken office, 3 more need to take office. Our advice to the mayors, which is not a secret, has been that they should consider themselves in a more administrative or technical role. While these are political jobs, the reality is, as I said, I would think that no mayor would be happy with less than 4%, or in some cases, I think in specific municipalities, 5% of the electorate of the registered voters actually came and voted. So we've encouraged them to do their job, as the law requires, provide services to citizens, be a mayor for all of their citizens, but also not take actions that would suggest that they have a mandate to go out and affect major change, do new initiatives. These should be done in a way that reflects what they've been saying, that they were elected to take care of all of the citizens, that they're sensitive to the concerns of all the citizens. And that then gets me to your question. Even the manner in which they take office, which needs to be very soon, should be in a way that, rather than creating new tensions or creating new issues, signals to the citizens
that they understand the concerns and they are ready to be responsive to those concerns. So one of our pieces of advice was, don't seek to schedule taking the oath of office in locations where you would have to use force to obtain access. We don't think that's a good way to start a challenging mandate. We do think a good way to start a challenging mandate is to send signals to the citizens that you, as a mayor, understand you have responsibilities to everybody and you're sensitive to their concerns. So that remains our advice. Responsible to whom? There are no Serbs that have been voting. There are few Albanians that have been voting. There are a couple of, let me say, percentages for all these mayors in the northern part of Kosovo that have been elected by, let me say, 1 or 2%. So responsible to whom? Well, I think any elected official is responsible to the entity in which they are elected. I mean, again, you know, when you take an oath both to the law and to the framework that established your office. So elected mayors in the United States are certainly responsible to the Constitution and the polity that elects them. I assume it's the same here. And as I said, we don't dispute that the law required a process. We understand that. We do want to make sure it's carried out in the right way. So these mayors, I believe, are responsible to all of the citizens of their municipality. They are now the elected official. So they need to be doing things and acting in a way that reflects that they are sensitive to the concerns of all of their community and prepared to provide services to all of them without regard to differences of ethnicity or other differentiating characteristics. What are we talking about here is, why did you give a support to a process that has a problem with the legitimacy, but not with the legacy? Well, I would dispute your characterization that we gave support to this process. These were decisions made by the government of Kosovo. But you gave the support to them. I disagree. I disagree strongly. What we did say is we do not object to the government of Kosovo fulfilling its legal responsibilities. It goes back to the first point I said, why is there an election? There's an election because 4 mayors resigned. You probably know better than I do what Kosovan law requires, but in most democracies, when an elected official resigns, there's a legal process that needs to be followed to replace them. We gave our advice to authorities of Kosovo about that, but I won't say that we supported this. What we did do is lay down our understandings of how best to proceed, and we certainly would not discourage authorities of the Republic of Kosovo from complying with their law. Have you advised Kosovo, and specifically, Madam President, to once again postpone these elections and to get a new momentum for them? Bearing in mind that there have been also announcements by the Serbs in Kosovo, and especially in the northern part of Kosovo, that they are not going to participate in these elections. We had conversations with all of the interested parties, all of the stakeholders in this process throughout. Our advice to the Srpska list and other Serbian representatives was to participate in these elections. Do your best to make sure you're in a position to best represent the interests of your community. They did not necessarily take that advice, but that was our advice, and not just American advice, I think us and all of our partners. I'd rather not get into the specifics of my recommendations to President Osmani, other than to say that they were privileged diplomatic conversations, but I can also say that throughout our advice was, think about how this will play out and think about how you can carefully both be true to the legal framework that Kosovo requires while ensuring you are sending a signal to all of your citizens, particularly in the case of the municipalities in the north, the ethnic Serb citizens who have expressed concerns about the situation, that you are responsive and that you understand and want to be responsive to those concerns. Ambassador, let me ask you, these mayors are only technical mayors, they are not political ones, yes? You know, people have asked me a lot about this technical versus political. The point I was trying to make, and we could also say political versus administrative. The point I was trying to make, the point I want to make still, is this. I would think that none of those mayors should believe, with a very small percentage of the registered voters having come to vote in one way or another, that they have a mandate to affect major change, that they have a mandate to do a number of initiatives, particularly initiatives that would be of concern to parts of their community. So what we're trying to get at when we say technical or administrative is just that. Serve your citizens. The Kosovan law requires there to be a mayor.
The Ministry of Finance and other parts of the central government have to have elected officials to do certain functions, to pass through money, to provide programmatic support. Do that. Take care of your citizens, but do it in a way that doesn't engender conflict or controversy or additional heightening of tensions. Rather, be a source of reduced tension. So some of the early signals, there seems to be an understanding by the elected mayors that they need to try to have a city administration that is multi-ethnic, that represents the composition of their municipality. That's the right kind of signal. That's what we're looking for. So in this case, are these mayors elected for the mandate of 4 years, or we are still looking for a solution that restores the representatives of the Serb community in the northern part of Kosovo in these municipalities there? I think that's an issue more for Kosovan officials and under Kosovan law. I would say this, though. As we work towards the priority task of achieving an association of Serb majority municipalities, which is a critical step forward in the process of implementing the basic agreement and its annex agreed in Ohrid, our expectation would be that as we achieve an association of Serb majority municipalities and as conditions on the ground change, we would also hope there would be political recognition of the need for elected representatives which actually represent including in ways that were not reflected by having less than 4% of the population show up to vote, that represent those communities. Is the process of integration of Serbs in institutions related specifically to the process of establishing the association? That's a hard question for me to answer. What I would say is I'm aware that some of the Serbs have drawn that distinction or drawn that linkage. From the United States perspective, these are two things that need to happen, and whether there's a sequence to them or a causality is harder for me to say. We want to see the Serbs return to the institutions. The international community put in a lot of effort over a lot of time to try to build into Kosovo's legal system and frameworks arrangements that ensured that minority communities, particularly the ethnic Serb community, but not solely, were represented and had their rights protected in certain ways. One of the best means of achieving that was through the participation of the Serbs and these other communities in the institutions. That was also part of the Brussels Agreement, and we hope to see it fully implemented, including having them return. Meanwhile, Kosovo also made a commitment in 2013 to establish an association of Serb majority municipalities. We've been pretty clear on record for a long time we expect this to happen, and now it's even more urgent and timely as a fundamental element of Kosovo's responsibilities and of Kosovo's commitments, both in the Brussels Agreement but also with regard to the Agreement on Normalization of Relations. So we want to see that move forward. We want to see that move forward urgently. We think that time is now. And it isn't because we are trying to create problems for Kosovo. On the contrary, we assess very clearly that Kosovo's path to achieving its vision of a country fully integrated into European and Euro-Atlantic structures is only achieved through implementation of the basic agreement and its annex. And that means the urgent task for Kosovo right now is to get on with the business of the Association of Serb Majority Municipalities. Ambassador, are you putting so much pressure on Kosovo and Kosovo's institutions and the Prime Minister of Kosovo, Mr. Kurti, by urging him to establish the association? Why is such a big pressure on Kosovo on this issue? I'm going to dispute the characterization of pressure. We are Kosovo's closest friend. The United States has stood with Kosovo since before independence. I don't think anyone can doubt our intentions and vision. And our vision remains what it always was: a multi-ethnic, sovereign, independent, democratic state that functions as it is, as a Western Balkan state, fully integrated into the European and Euro-Atlantic structures, including the European Union, including NATO. We believe that Kosovo needs to move forward with the Association of Serb Majority Municipalities because that's the way to achieve that. So rather than considering it pressure, consider it our very best advice. Consider it our desire to help Kosovo establish the conditions that are needed to achieve this shared vision. So, insisting
should we say, instead of pressuring, insisting. We have heard yesterday... I don't think I used that word. No, I think I said encouraging, encouraging, supporting, I'm advising. saying, So yeah. I'm just going to tell you the words I'm using. Yeah, okay. You're free to characterize it as you want, but I'm going to characterize it the way I want. Thank you. The position that there is no Republika Srpska in Kosovo has been reiterated once again, also at the Senate of a U.S. Senate hearing. But a draft of the association stated of a management team is considered for discussion. This draft stated was described as an attempt for a sort of greater autonomy for the Serbs in Kosovo. So what are parties discussing now? Are we discussing this specific draft? Well, that's a question for Miroslav Lajčák rather than for me. But I'm happy to restate what the U.S. government position on this issue is. I think we've been very clear. It was most thoroughly laid out in a January 30th article by Counselor of the State Department Derek Chollet and Deputy Assistant Secretary Gabriel Escobar. But we made clear, we have a vision for this ourselves. We do not support anything that resembles the Republika Srpska. We do not support an arrangement that would require a change to Kosovo's constitution or that is inconsistent with the Constitutional Court decision. We do not support another layer of government. So I am aware that the management team put a proposal on the table. I am aware that there are many who assess that that management team proposal goes farther than the kind of this framework or those guardrails that I just described. Fair enough. The Brussels agreement required that the management team do this work and put a proposal on the table. But the Brussels agreement also requires that the parties then discuss this and negotiate this. The United States has made clear to the government of Kosovo, privately and publicly, we're watching this and we have, to use the American colloquial expression, we have your back. We won't support an arrangement that crosses those lines. And so what we're looking to the government of Kosovo to do is participate actively, creatively, urgently in this process under Miroslav Lajčák to develop a statute. That's what we're asking for and encouraging. And we're asking the government of Kosovo to give us more ideas. We welcome Prime Minister Kurti's vision paper, but that's 2 pages of strategic, high-level ideas. We now got to get into the practicalities of developing an actual draft statute that implements this vision. So you haven't seen anything from the government of Kosovo, draft stated, been drafted by them, as you are urging them to do so? At this point in time, I have not seen more in terms of specific text than what has been made public. I'm happy to share that my continued conversations with the government of Kosovo has been, you need to develop these ideas more, as my British colleague said recently in a media interview as well, and let us support you in achieving a vision that both protects these equities you have expressed concerns about, but that also advances the establishment of the association. And the reason we want to see this, I want to repeat, is because we believe, we're certain of our assessment that the path to Kosovo achieving its integration into European and Euro-Atlantic structures, the path to Kosovo repositioning its relationship with Serbia so that it is less of a problem and less threatening, and all the benefits that come with that, including investors having more interest in direct investment here because they're less concerned about the possibility of conflict, including Kosovo having Serbia recognize Kosovo's passports, ID cards, license plates, and other things, goes through the establishment of the association. It's part of the agreement. We are asking both sides to fully implement all the provisions of the agreement, which for Kosovo includes the ASM. We want to see that achieved, and we think the way to see that achieved is now through active work in this process under Miroslav Lajčák. Is association among the other agreement being achieved in Brussels the most important agreement, or there are, as Prime Minister is saying, that there are all agreements in the same level? Well, the agreement, the basic agreement itself talks about how all of the provisions are important, and they are all important. There is, however, a question of sequencing, and there's a question of what do you do in what order and how. We believe that the way forward for Kosovo is for it to fulfill an obligation it made in 2013 to establish an association of Serb-majority municipalities, but with all the constraints I talked about. And we believe that that then opens up, because that's the main thing Kosovo needs to do under the basic agreement, all of these future opportunities for Kosovo. Ambassador, may I ask you, in the US Senate hearing, it was said that both sides have made little progress
in the dialogue, in the implementation of the Ohrid Agreement. So both Kosovo and Serbia have been held responsible. If the obligations were taken by both sides, do we consider parties to be irresponsible in this process so far? I don't know if I want to characterize their behavior. I want to simply acknowledge what was said in the Senate hearing, which is we believe both governments need to be much more engaged in full implementation of the agreement. My colleague Chris Hill can talk more about what we expect Serbia to do, but there's a list of things we expect Serbia to do, and that's really important. I'm here to talk about what Kosovo needs to do. And what Kosovo needs to do right now is to move forward with the Association of Serb-Majority Municipalities. Are you optimistic on that? I'm a career diplomat, so I have to be an optimist. But I have to be grounded in reality as well. Yeah, you are optimistic based on the discussion that you're having with the government? You consider that the government of Kosovo is responsible and it will continue responsibly, with a responsible manner to fulfill its obligation? That is certainly my hope, and that is certainly my advice, and I see no reason why the Kurti administration cannot do that. What are your levers, for example, against the parties to push forward the implementation of the agreement, apart of criticizing them for being stuck in the implementation? I think it's less a question of levers, and it's more a question of what Kosovo either receives or does not receive as a result of the choices it makes. As I said, moving forward with the implementation of the agreement means a lot of good things for Kosovo. Moving forward with its trajectory of full membership in European and Euro-Atlantic structures. And that path, as I said, goes through implementation of the agreement, and achieving implementation of the agreement for Kosovo right now means moving forward with ASM. And that is, I think, the incentive. Does Kosovo want to take its place in European and Euro-Atlantic structures? And if so, this is the path. If not, that's also a choice. That's not something we impose or punish, it's just a reality that comes if there's a failure to implement, which is why our advice and why my embassy's engagement is so active in support of the implementation of the agreement. So we're going to see this summer something that moves on? I sure hope so, and there's no reason why not. Ambassador Hovenier, thank you very much indeed for sharing your time with RTV21 and today with me. Thanks a lot. Thank you, it's a pleasure. Pra, ky është ambasadori i Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Kosovë, Jeff Hovenier, ekskluzivisht për Radiotelevizioni 21 në po këto studio ku sonte do të vazhdojmë me pjesën e debatit për porositë që u dhanë, për të gjitha ato vlerësime dhe deklarata që u bën për çështjen edhe të veriut Kosovës, edhe të asociacionit dhe të ardhmës Kosovës në Bashkimin Evropian dhe në strukturat Euroatlantike. Me mua sonte analistët Alma Lama dhe Artan Muaziri, që kam përcjellur intervistën së bashku këtu në studio. Pra, Alma dhe Artan, këto janë porositë. Çfarë në fakt mund nxjerrim si një lloj të shuj emrus të përbashkët të krejt kësaj që u tha sonte? Alma. Faleminderit Arber. Ishte një intervistë i jashtëzakonisht e qartë, me një gjuhë shumë të qartë që nuk është shumë karakteristike për diplomatët dhe diplomacinë, dhe sigurisht që kishte dy mesazhe shumë të rëndësishme për dy çështje shumë të rëndësishme. E para ishte në lidhje me zgjedhjet që u zhvilluan në veri, e dyta për marrëveshjen. Po flas për të parën. SBA mbështet procesin zgjedhor, por pret që kryetarët e komunave dhe ky proces zgjedhor të prodhojë njerëz të cilët janë modest, e dinë peshën e tyre politike dhe kanë vetëm një mision. Nuk duhet të shkaktojnë tensionet mëtejshme në veri, ose tensione në veri të mos ndërmarrin asnjë akt, asnjë veprim që do të prodhonte një situatë negative, përkundrazi të mundohen të luajnë një rol, aq sa mund ta luajnë ata si kryetarë të komunave, një rol që do të ndikonte në kthimin e serbëve në institucione. Sigurisht që kthimi i serbëve në institucione është një proces shumë më i madh se sa i atyre, se kompetencat e atyre apo sa kanë ata mundësi, por ata janë në terren dhe nuk duhet të acarojnë më tej situatën dhe të japin kohë marrëveshjes politike, zgjidhjeve politike, të cilat pritet që të fillojnë. Dhe kur kjo do të filloj pastaj, vim tek pika tjetër shumë e rëndësishme, që e theksoi ambasadori Amerikan, është detyra e qeverisë së Kosovës për të bërë asociacionin. Dhe më thënë, nuk ka më asnjë lloj
as dileme, nuk është se ai po e jep atë detyrë, po ai tregon se cila është rruga. E tregoi shumë qartë. Cila është rruga. Kosova duhet të fillojë të respektojë marrëveshjen e vitit 2013. Edhe kur është fjala tek mënyra se si do të zhvillohen hapat, sekuencimi pra, kush do të vi hapi i parë, i dytë apo i tretë, aty duket që ka një dakordsi dhe një kërkesë specifike dhe shumë me peshë. Kosova duhet të përmbush detyrën për asociacionin për shkak se ajo është një marrëveshje që nuk është, që nuk është arritur tani, por nuk është zbatuar prej vitit 2013. Sigurisht që kjo marrëveshje, zbatimi i kësaj marrëveshje, do ta vinte Kosovën në tryezën e atyre shteteve të cilët jo vetëm që respektojnë marrëveshjen, por që shihen si shtete serioze, dhe kjo, theksoi ambasadori, do t'i hapte Kosovës dhe atyre që na mbështesin, aleatëve ndërkombëtar, rrugën për integrimet euroatlantike. Më qartë se kaq nuk e di se si mund të bëhet. Pra, gjithçka çfarë pritet nga qeveria e Kosovës tani është të dalë me statutin e asociacionit, ta dorëzojë atë, të jetë serioze në bisedime dhe të arrijë një marrëveshje. Një element tjetër prapë që u theksua dhe që e kemi parë prej vitësh që theksohet, por që është theksuar edhe së fundi, është që ky asociacion nuk do ta prek kushtetutën e Kosovës. Pra, hedh poshtë të gjithë narracionin që shpesh e dëgjojmë për arsye me motive politike, për arsye për të bindur elektoratin për atë narracion që është zhvilluar prej vitësh. Edhe njëherë, fjala ambasadorit Amerikan është që kushtetuta nuk do të preket, që asociacioni do të jetë në përputhje të plot me kushtetutën. Domethënë, ky është mesazh edhe njëherë shumë i qartë, jo i ri, por shumë i qartë. Por ndoshta e re, por prapë s'mund të themi që është shumë e re, po vendosmëria me cilën u tha është që Kosovës i takon që të bëj tani hapin e parë, që është të prodhojë dokumentin e asociacionit. Përmbush marrëveshjen. Artan. Po ishte një intervistë edhe kështu, nëse mund të thuhet, shpresdhënëse, por edhe dëshpëruese. E para shpresdhënëse ishte mënyra kualitative, mënyra koncize në cilën ambasadori i rishprehu edhe herë qëndrimet e tij të Shtetit Amerikan sa i përket përkrahjes për shtetin e Kosovës, për gjithë idenë e një shteti demokratik, multietnik e kështu me radhë, që është jashtëzakonisht e rëndësishme për ne, sepse shpesh edhe tentohet pra që të relativizohet kjo mbështetje dhe sa herë që del një ambasador dhe flet në këtë mënyrë, pra është një siguri më e madhe për qytetarët e Kosovës se Shtetet e Bashkuara të Amerikës janë në çdo moment pra përkrahëse të shtetit tonë, të idesë së shtetit dhe të edhe në dialog edhe në elemente tjera. Por ishte zhgënjyese sepse shumë gjëra që i tha ambasadori pra janë përsëritur që një kohë. Pra është mungesa e gatishmërisë së shtetit Kosovës që të ecë përpara në mënyrë më serioze, në mënyrë më të duhur, më realiste për çështjen e asociacionit që konsiderohet pra si një shtyllë kryesore e procesit të dialogut. Ambasadori edhe një tha që edhe në takime private, edhe në ato publike, u kanë thënë të qeveritarëve kosovarë të njëjta gjëra që i tha këtu, por është e pakuptim pse duhet që vazhdimisht të kërkohet pra kjo qasja amerikane të përsëriten këto fjalë, kur deri më tani qeveria e Kosovës është dashur që ta përfundoj punën e statutit të asociacionit dhe të shkojnë në hapat më të tjeshëm, pra sepse është humbje kohe nëse me gjithë këtë përkrahje nuk përfitohet në kohë edhe në mënyrë që pastaj të krijohet mundësi edhe për të diskutuar tema tjera, elemente tjera dhe po humbet kaq shumë kohë për një draft të asociacionit që është i pashmangshëm, i patejkalueshëm e kështu me radhë. Ajo që më bëri përshtypje të madhe ishte saktësia terminologjike e ambasadorit. Pra edhe kur ju insistuat në fjalën presion, ai disa herë u kthye dhe e qartësoj që nuk ishte presion, por ishte inkurajim, edhe nxitje. Pra fjalët inkurajim edhe nxitje janë shumë fisnike, sepse
Dhe më diplomatike. Dhe më diplomatike, por janë edhe, pra e gjuajnë topin në terrenin e Kosovës. Pra ne po ju inkurajojmë që ta bëni këtë, sepse kjo është rruga e duhur. Për ne, rruga e duhur geopolitike, geostrategjike, pra e lën një pjesë të vendimarrjes të qeveritarët tanë, të leadershipi tanë, të leadershipi ynë, por gjithsesi e tregon se cilat janë ata binar të shtetit Amerikan i cili e ka planifikuar, pra i cili e ka dizajnuar dhe rrugën e dialogut. Është një fat i madh që kemi një alat të këtij niveli, pra superfuqin e vetme në botë, dhe është po ashtu është zhgënjyese që nuk e maksimalizojmë këtë përkrahje. Pra Kosova do të mund të ishte shumë më përpara, shumë e zhvilluar sikur të kishte leadership më normal në aspektin e harmonizimit të veprimeve me alatet tanë, jo vetëm me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, por edhe me alate tjerë, sepse Kosova është një vend i vogël edhe me një harmonizim të veprimeve, me një koordinim, do të mund të përfitonte shumë, edhe në planin e brendshëm, edhe në planin e jashtëm, edhe në proceset të ndryshme. Pra, kjo përkrahje e jashtëzakonshme të cilën e prezentoi edhe ambasadori Hovenier, është një fat i madh, është një privilegj i madh që një vend si Kosova i rrethuar pra me vende të cilat nuk janë gjithmonë dashamirëse. Pra, esenca është që nuk po shfrytëzohet e gjithë kjo përkrahje e cila do të mund ta transformante Kosovën në mënyrë marramense. Mirë, a mund të ndajt është në disa pjesë kretë këtë porosi që ka qenë gjatë ditës sotme. E para, ka një shqetësim si duket në rritje, Alma, për punën e mundësisë e eskalimit të situatës në veri të Kosovës. Dhe pikërisht porosit janë që të mos shkaktojnë tensione me procesin ta quajt të bartjes pushtetit prej një të kryetarit tjetër, ose me përmbylljen e një procesi zgjedhor. Pra pse gjithë ky shqetësim, neve nuk kemi parë gjithë këtë ta quajt tendencë për tensionime prej palës shqiptare. Ka një shqetësim të tillë që është ngrit kaq shumë? Mendoj në tonësi, pse me këta kryetarë ka një shqetësim që mund të krijon tensionet? Sigurisht, sepse këto janë kryetarë të cilët nuk e kanë legitimitetin, pra nuk kanë marrë votat edhe të komunitetit serb, edhe këto vërtet janë zgjedhje të ligjshme, i procesi zgjedhor ka shkuar në rregull, mirë po, të gjithë e dimë që, më thënë, nuk përfaqësojnë realisht popullsinë në veri të Kosovës, dhe çfarë do lloj veprimi i cili mund të konsiderohet provokim nga ana e serbëve mund të shkaktojë tensione. Jo për shkak të vullnetit të këtyre kryetarëve shqiptar, domethënë, por për shkak se Serbia do të përdor çfarë do lloj momenti për të krijuar probleme dhe për t'ia lënë fajin Kosovës. Arbër, ne jemi dëshmitar të zhvillimeve në veri të Kosovës prej 24 vitesh, prej përfundimit të luftës. Ju keni qenë gazetar, unë kam qenë gazetare, sa herë kemi pa në veri të Kosovës, për një gjë të vogël ka shpërthyer dhuna, sepse tensionet atje në vazhdimsi janë shumë të larta. Përplasjet ndëretnike janë të fuqishme dhe roli i Beogradit për të shfrytzuar ose për të nxitur madje çfarë do lloj elementi, çfarë do lloj hapi të gabuar nga pala shqiptare dhe në fund për t'ua hedhur fajin shqiptarëve dhe për të krijuar një realitet edhe më të keq në terren, ose spaku për të mos ecur përpara në procesin e dialogut, për mos rikthimin e serbëve në veri, është një agjendë e përhershme e tyre. Kështu që ambasadori e tha fare qartë, e tregoi cili është roli i këtyre kryetarëve. Është rol teknik, është rol administrativ, jeni aty për të kryer disa funksione të shtetit, por nuk jeni aty për faqësues politik. Mirë, Alma, të ndalimit të një pjesë. Ka një paralajmërim të listës serbe që dikon prej një qershori deri me një korrik do të ketë ata e kanë quajtur veprime të cilat pak a shumë janë transmetuesi veprime që mund të jenë më radikale. Por në fakt nuk kanë paralajmëruar dhunë, kanë paralajmëruar veprime të tyre politike që dikush ka mund ta sqarojë sikur të jetë veprime të padyshmërisë qytetare në veri. Pra thjesht, apo shohim që lista serbe po zbehet dhe po vinë
tani grupacione tjera branda veriut Kosovës? E para, nuk mendoj që lista serbe po zbehet, përkundrazi, vazhdon të jetë faktor i rëndësishëm atje, faktor për destabilizim po edhe nëse këtë rol nuk do ta luante lista serbe, Beogradi, Serbia ka mjaft agjent të cilët do të mund të angazhonte për interesat e tyre në veri të Kosovës, siç ka bërë prej 24 vitesh. Çështja tjetër është që vërtet ata nuk paralajmërojnë, se do ishte çmenduri që të paralajmërojnë veprime të dhunshme, paralajmërojnë padigjueshmëri qytetare, veprime politike, por mos harrojmë që institucionet e sigurisë, përfshirë edhe ambasadorin Amerikan, KFOR-in, që sigurisht që ato i shkëmbejnë informatat, kanë edhe informatat të tjera. Ne nuk e dim sot, ne flasim mbi bazën e asaj çfarë janë publikuar, nuk e dim se cilat janë raportet diskrete rreth sigurisë në veri të Kosovës, cilët janë planet për destabilizim, çfarë kanë parashikuar apo si mendojnë të i realizojnë këto plane. Dhe kur një ambasadë, si kjo është e Bashkuara e Amerikës, del me një porositë të veçantë në publik, porositë që jam e bindur që ju a kanë transmetuar përfaqësuesve të Kosovës, jo një herë, po shumë herë, që kujdes, mos krijoni tensione, kujdes ju që jeni zgjedhur, kryeni rolin tuaj administrativ, por mos pretendoni se jeni përfaqësues politik, mendoj që kanë informacione, por edhe sikur të mos ketë ndonjë informacion specifik se çfarë do ndodh tani, e shkuara tregon fare qartë se sa shpejt mund t'i vendoset, domethënë, mund të krijohen tensione në veri të Kosovës. A i kemi thënë, domethënë, tonësi me gjitha veprimet që janë bërë deri sot në pjesën veriore të Kosovës, levat mjaftueshme në duart edhe të Serbisë, edhe të serbëve të Kosovës që të krijojnë një situatë të këtillë kur ka më duke sigur e dëgjova para disa ditëve një pohem se serbët e Kosovës do të fillojnë të sillen sikur shqiptarët gjatë kohës së periudhës së Miloševićit. Tani ka tendenca të tilla që të bëhet një gjë e tillë? Po, kontekstet janë paksa të ndryshme, por ajo që është... E tash e dëgjova në studiot e tjera dhe desha që ta sjell edhe këtu. Po, sepse edhe vetë zgjedhja këtyre 4 kryetarëve u krahasua, keni drejt pra, u krahasua me vitet e 90-ta ku ta zam në një qytet si Gjakova, ku 98% ishin shqiptar, 2% serb, kryetari ishte serb. Pra, kishte kësi paralelet cilat absolutisht nuk i bëjnë nder Kosovës, por edhe kjo duhet të shikohet në një kontekst, pra nuk është aq e thjesht posaçërisht në veri, por ajo që duhet thuhet është se në veri askush nuk është i sigurt 100% në zhvillimet cilat mund të ndodhin. Pra, as vetë Serbia, as Kosova, as NATO, as kush, sepse është një Eldorado, kështu, është një vend ku ka dhe shërbime sekrete të huaja, edhe as kush pra nuk e ka, nuk mund të pohoj me sigurit plot se e ka situatën, apo mund ta mbaj situatën në kontroll edhe në të ardhmen, pra mund ta parashikoj, apo i ka nën kontroll edhe elemente destruktive. Ka elemente destruktive që janë jashtë radarit edhe të Serbisë, edhe të, pra, ka shumë, edhe ajo që është me rëndësi, pra përmendja dhe Alma që mjafton, edhe nga kaluar është pa që mjafton një kamion aty të shndrohet një blokad dhe pastaj duhen javë, muaj të tërë që të merren me të. Pra, në këtë momentum, kjo do të ishte një gjë të mëshme. E përmende pjesën e përfshirjes të grupeve ose të strukturave të ndryshme apo të shërbimeve të ndryshme. Ka pasur këto ditët e fundit deklarime se ka pasur edhe përfshirje të grupit Wagner në veri, por që u mohuan pastaj edhe prej KFOR-it edhe prej misionit të Bashkimit Evropian. Pra thjesht, a nuk ka një farë shpërputhje edhe në mes të këtyre institucioneve ndërkombëtare që veprojnë në Kosovë dhe qeverisë Kosovës në deklarimet në cilat japin? Po ka, sepse asnjëra nuk e ka peisazhin apo perspektiven 100% qartë për atë çka ndodh. Pra ne, po them, ka shumë grupe,
janë evidentuar edhe grupe jo vetëm të Rusisë, po edhe të vendeve tjera, cilat në mënyrë indirekte kanë edhe interesa edhe ekonomike, edhe geostrategjike kështu me radhë në Ballkan, pra nuk është veriu është një pjesë sui generis brenda Kosovës sui generis, pra është një dyfish sui generis dhe për këtë arsye është delikatësia është maksimale. Edhe çdo gjë që ndodh në veri do të ketë ndikim drejt për drejt në procesin e dialogut. Kësaj i friksohen edhe Amerikanët, edhe NATO, sepse mjafton një viktim dhe pastaj mund të kthehet procesi shumë brapa. Ky është problemi kryesor dhe pikërisht kjo është arsyeja që edhe ambasadori 100 herë përsëriti që kryetarët e ri nuk duhet të provokojnë, sepse edhe ashtu është situata. Si e kupton ti provokimin për kryetarëve të ri? Do të thënë, ata nuk po kërkojnë një gjë tjetër përpos betimit në vendet ku janë ndërtesat publike, por në fakt nuk më mund ta bëjnë. Do të thënë, nesër do të shohim një tjetër formë të betimit të kryetarëve, pra diçka që është ta shuj gjysmë zyrtare ose jo shumë zyrtare. Po mirë, po ambasadori Hovenier disa herë përmendi faktin që nuk duhet të marrin vendime të mëdha, vendime të rëndësishme, pra sepse nuk kanë legitimitet. Edhe ideja është që tani ata kryetarë do të kenë presion të dyfisht, edhe nga qeveria, edhe nga realitetin nga qytetarët, sepse qeveria do të tentoj që ta dëshmoj se ata janë kryetar legjitim, legal, e kështu me radhë, pra mund të marrin vendime të mëdha, ndërsa në anën tjetër realiteti do të jetë kritikisht negativ ndaj tyre, pra edhe vetë qytetarët cilët ata supozohet se i përfaqësojnë. Pra ideja është që mirë, po kjo edhe nuk kam përvojë. Pra as zoti Atiq, as kryetarët e tjerë, nuk janë politikan të një kalibri të lartë që do të mund të balanconin situatën. Unë mendoj që ndoshta edhe prej naivitetit mund të bëjnë ndonjë vendim të madh për prona, për ndonjë vendim i madh për hapjen e urës. Vendim për hapjen e urës, pra e çka nëse ndodh që nuk do të mund ta mbajnë dhe ta sigurojnë hapjen e urës. Pra çka nëse me datën 1 qershor, sepse lista serbe ka përdorur një fjalë, ka thonë ne do t'i përdorim të gjitha mjetet që i kemi në dispozicion. Pra tani nëse i vendosen ata thast me rërë kështu me radhë, do të kemi një kthim brapa që, po them, do të ishte jashtëzakonisht negativ për gjithë procesin. Alma, du të pyes, pastaj do ta mbyllim këtë pjesën e kryetarëve, por du të pyes shumë shkurt. Më thuaj, si pas vlerësimit, si pas njohurive, si pas sa burimeve që mund t'i kesh, ka mundësi që veriu i Kosovës shkon në zgjedhje edhe një herë? Ishte, besoj, e qartë edhe nga intervista e ambasadorit. Ju dini që me ligjin për zgjedhjet lokale, këta e kanë mandatin deri në zgjedhjet e ardhshme lokale, dhe me thënë, kryetarët. Por në qoftë se do të arrijet një marrëveshje, do të fillojë respektimi i marrëveshjes dhe serbët do të kthehen në institucione, besoj që ishte e qartë edhe nga intervista e ambasadorit, në mënyrë diplomatike, e tha që ata duhet të lëshojnë vendet dhe të ketë zgjedhje të reja, zgjedhje të cilat do të kishin legjitimitet. Tani, unë kuptova edhe një gjë tjetër nga kjo intervistë, shpresoj të mos e kem kuptuar gabim, po ambasadori tha që nuk është se ka qenë vendimi tyre që të mahet, vendim jo, ka qenë institucionet Kosovës, po do më thënë edhe i shtyrë nga ata që të zhvillohen zgjedhjet në këto rrethana në veri të Kosovës, por përkraja ka ardhur pasi vendimi është marrë nga institucionet e Kosovës dhe aty nuk ka pasur më tjetër rrugë përveç se për t'i përkrahur në këtë kuptim të procesit, por jo të asaj çfarë ka prodhuar. Është e qartë që ata janë kryetar me mandat të përkohshëm. Pra, kurdo që të filloj rikthimi i serbëve në institucione, ata ndoshta do t'japin ndërheqje ose do t'ju kërkohet një gjë e tillë në mënyrë që të zhvillohen zgjedhje që do të kishin legjitimitet. Por këtu tha edhe një gjë tjetër në lidhje me krahasimin, foli Ardani, po në lidhje me krahasimin e kohës Miloševićit, do të thënë, nuk e di kush janë ata shqiptarë që mund të bëjnë një krahasim të tillë. Me të vërtetë është totalisht e papranueshme të bëhet një krahasim i tillë, ku në vitet 90
në regjimin e Miloševićit ushtroi dhunë dhe kishte shkelje masive të drejtave të njeriu dhe drejtave politike. Në kuptimin e organizimit të serbëve në formën se si që në organizu edhe shqiptarët në atë kuptimin. Në formë, edhe në atë formë nuk besoj që mund bëhen krahasime të tilla. Me të vërtetë janë dy situata jashtëzakonisht të kundërta. Në këtë rast kemi qeverinë e Kosovës që ka ofruar krejt infrastrukturën, por kemi thjesht bëjmë në këtë rast me padëgjueshmëri politike të komunitetit, po këtu është çështja që kjo padëgjueshmëri nuk është se vjen nga vetë ky komunitet, po thjesht vjen me urdhra nga Beogradi. Pra janë dy situata diametralisht të kundërta, kështu që nuk do doja që me të vërtet ta dëgjoja një krahasim të tillë nga askush, spaku nga pjesa shqiptare, sepse serbët nuk ata mund ta bëjnë. E mirë, kjo ishte pjesa e parë. Do të thënë, në pjesën e parë ka çështje për cilat e thash po ndajmë në 3 pjesë, por çështja e parë është e imediate, është një çështje shumë e rëndësishme, ka të bëjë me sigurinë jo vetëm të veriut të Kosovës, por ka të bëjë me një siguri shumë më të gjerë në kuptimin edhe të mundësisë të destabilizimeve edhe në pjesë tjera të Kosovës. Por ajo që ishte e rëndësishme, po flasim për një asociacion që duket sikur është kusht për çdo gjë. Vetëm deri tani kemi pas dialogun që ka qenë një kusht për të hapur edhe procesin e liberalizimit, që ka qenë në tonësinë e tij si proces. Por tani jemi të kësu ose jemi ndalë pikrisht në asociacion. Artan, asociacioni hap derën e Kosovës. Asociacioni hap shumë dyert të Kosovës, dera parë është dialogu, dera dyert të tjera vazhdojnë, por ajo asociacion nuk mund të bëhet nëse Ambasadori Amerikan vazhdimisht thot, po citoj, presim që qeveria e Kosovës ta bëjë atë që duhet marrë pjesë aktivisht dhe në mënyrë kreative, në mënyrë urgjente në këtë proces. Por neve dëgjuam brëm, për shembull, kishim edhe kryetaren e Komisionit për Punë të Jashtme të Parlamentit të Kosovës që tha që kemi ndryshuar formën e dialogimit, jemi shumë aktiv, jemi proaktiv, kemi dhënë edhe dokumente pra thjesht. Po tash dikush këtu nuk po e flet të vërtetën, ose kryetarja e grupit e Komisionit për Politikë të Jashtme, ose ambasadori Hovenier, sepse nuk mund të ketë dy të vërteta që kundërshtojnë njëra tjetrën për një temë të vetme. Ideja është që unë mendoj që jam i bindur që edhe ambasadori Hovenier do të ishte shumë i lumtur nëse do ta kishte në tavolinë e tij një draft serioz, një draft konkret, pra aje përmendi faktin që kryeministri Kurti e ka dërguar 2 faqe me gjëra, me pozicionime intelektuale, apo kështu, si me thonë, abstrakte, kështu me thonë, në vija të trasha, në vija shumë të gjëra, pra pa ndonjë specifikim që është gjëja elementare në këtë aspekt. Pra ideja është që nuk është në rregull që ambasadori Amerikan vazhdimisht të bëjë ftesa publike qeverisë së Kosovës që të bëhen më kreativ, që të punojnë më shumë për draft asociacion, sepse sikur të kishte një, pra e pam ishte një plani krahët. Mirë pa ai nuk po merret me seriozitet. Njëjtë edhe ambasadori tha që edhe ky draft i ekipit menaxhues i tej kalon kufit Kushtetutës së Kosovës, prandaj edhe nuk mund të merret seriozisht. Por ajo që pritet është që nga Kosova të ketë një draft realist. Pra, kryeministri Kurti nuk duhet tash që ta çojë në maksimum edhe durimin e alatëve tanë që vazhdimisht të përdor si pozicionime kështu intelektualizuese dhe abstrakte, por duhet që të punojë konkretisht. Por kryeministri Kurti ka 2 faqe të tij. Po, mirë, po ka disa pika në të. Por ato e parime shumë të gjëra, por ajo që po kërkojnë ndërkombëtarët, edhe përfshi edhe ambasadorin Hovenier, është që po kërkojnë detajzim të atyre parimeve. Pra, si do duket në nivelin konkret, në nivelin e funksionalizimit, në nivelin e bashkëpunimit të komunave, në krahasimin me kompetencat aktuale, me çështjet delikate, pra çështja e pronës, çështja e territorit, çështja e harmonizimeve me gjërat aktuale. Pa ka shumë punë, ka shumë detaje dhe ajo që po insistohet vazhdimisht është që qeveria e Kosovës të fillojë
të punoj, pra të punoj, por kjo nuk po e kanë, sepse sikur të kishte një draft tillë të detajzuar, profesionalist, një draft i cili do të ishte teknokrat, atëherë jo vetëm kështu konceptual edhe në aspektin e filozofisë politike apo të një qëndrimeve parimore kështu afatgjate, por gjëra konkrete, me cilat do të shërbejnë që të shkohet përpara. Dhe pastaj kjo, edhe vetë ambasadori tha që atëherë ne do të diskutonim mbi këto. Pra kjo është ideja, që të ketë një draft, sepse kemi biseduar edhe herave tjera, draftet të cilat janë kështu të skajshme, ekstreme, ato natyrisht nuk do të merren parasysh. Por edhe nga Kosova, edhe nga Serbia pritet që të ketë drafte të specifikuara në cilat janë bazë në realitet. Pra, të gjithë kërkojnë realizëm. Jo që as Serbisë nuk do të lejohet që të ndërhyjë në Kushtetutën e Kosovës, mirë po as Kosovës nuk do të lejohet që të ofrojë më pak se sa kanë aktualisht. Alma, në këtë studio ka patur edhe shumë liderë të tjerë të cilët ka qenë edhe në një kohë edhe në qeverisje, tani janë opozit, duket sikur ka një frikë të gjithë liderëve të Kosovës që të merren më seriozisht me asociacionin. Pse kjo frikë e draftimit të një statutit të quaj të asociacionit? E kuptoj që ka një ekip menaxhues që është dashur me kry këtë punë, por tani ka ardhur koha që të kryhet prej kësaj qeverie. Pra, ekziston kjo frikë e leadershipit? Mendoj që ekziston. Prej asociacionit flas. Jo, të gjitha qeverit kanë pasur frikë, sepse qeveria Mustafa e ka kryer, domethënë, këtë punë, e ka bërë draftin, statutin, domethënë mbi bazën e parimeve të nënshkruar në vitin 2013. Po them për atëherë, pra ka pasur një punë, po pastaj procesi politik është ndalur, domethënë procesi është ndalur për shkak të zhvillimeve politike, për shkak të dhunës, për shkak se çështja e asociacionit së bashku me demarkacionin u shndrua në një temë të konfliktit tepër të ashpër politik në institucionet e Kosovës dhe për te kësaj pastaj pati edhe ndalim të dialogut, më thënë ka pasur probleme, pastaj u hap çështja e shkëmbimit të territorëve dhe ja ku jemi me një qeveri e cila ka kundërshtuar asociacionin, ka ndërtuar një narrativ të tërë kundër marrëveshjes së vitit 2013 dhe 2015 duke i shpallur ata që kanë nënshkruar tradhtar. Dhe tani i duhet që ta bëj vetë atë të cilën e ka mohuar. Në një farë mënyrë të lëpia të që ka bështyr, që thot populli, dhe kjo është vështirësia për mendimin tim. Sigurisht që ka dhe frikrat të tjera, se cila do t'jetë përmbajtja e këtij asociacioni dhe si do të mund ta shfrytëzonin serbët, ose Serbia në fakt si element... Ka një porositë të qartë të shteteve të bashkuara. Ka një porositë të qartë që nuk ka një porositë tjetër kujt. Po tani frika është krijuar në opinion publik dhe në opinion publik opinioni publik janë vota apo jo. Kështu që kjo është një ranë, domethënë narracioni dhe tentativa aktualisht, domethënë që për të bindur që ne kemi pasur drejt edhe pse realisht domethënë po ndodh plotësisht e kundërta. Po jemi një lloj pengu të kaluarës. Pikërisht, domethënë ka qenë një kauzë rreme, po del që ka qenë një kauzë rreme. Nuk dua të përkrah këtu asociacionin se nuk po them që është i nevojshëm dhe i domosdoshëm, sepse të drejtat e serbëve, drejtat politike dhe më gjërë janë futur në Kushtetutën e Kosovës nëpërmjet planit Atisarit. Por kjo ka qenë një kompromis, si që dim në vitin 2013, në mënyrë që të shuheshin strukturat paralele dhe serbët integroheshin në veri, dhe koncesioni ka qenë asociacioni, një marrëveshje e cila do t'ju siguron të serbëve që të drejtat e tyre t'i siguronin të bashkuar, pra në disa komuna, si me thënë. Mirë po, sot, kjo qeveri që i ka rënë, pra që e ka kundërshtuar me vite, e ka pranuar se të ta bëjë, e ka kuptuar që kjo është një marrëveshje ndërkombëtare dhe nuk ka nga ikën, dhe edhe në intervistën që pam të ambasadorit, është tepër e qartë, përmbushni obligimin. Është obligim, përmbushni obligimin në mënyrë që të vazhdohet me pikat e tjera të marrëveshjes. Më qartë se kash nuk ka ku të shkojë. Tani, pse duhet, edhe njerë po kthejmë tani te aspekti
A nuk e ka me të drejtë, Kryeministri Kurti, pse duhet që asociacioni si marrëveshje tjetë përpara të gjitha marrëveshjeve të tjera? Tani unë nuk po flasë për radhitin e marrëveshjeve si janë arritur, por në qëse janë marrëveshje kanë të njëjtën vlerë, kanë të njëjtën peshë, po e quaj në kuptimin e marrëveshjeve. Po thua për gjitha marrëveshjet e Brukselit? Po të gjitha marrëveshjet të cilat kanë betë pa u zbatuar. Ja, po ta them unë. E para, do më thënë, edhe këtu ka një narracion të gabuar përsa i përket atyre marrëveshjeve. Ato marrëveshje, që janë rreth 30, po t'i shohësh, ka marrëveshje të cilat janë zbatuar pjesërisht, ka marrëveshje të cilat për shembull janë zbatuar plotësisht, që Kosova e ka zbatuar, por është edhe marrëveshja e integrimit në institucione, do më thënë, që tani ka rënë, realisht do më thënë, me daljen e serbën nga institucione, kjo pjesë e marrëveshjes 2013 ka rënë. Një numër marrëveshjesh pra janë zbatuar në masë të madhe, për gjysëm, 90%, 100% po t'i shohësh, ka dhe marrëveshje të cilat nuk janë zbatuar, për shembull është hapja e urës së mbi lumin Ibër, që, do të thënë, Serbia nuk e ka zbatuar. Pse mos tjetë ajo e para, do tjetë pastaj marrëveshja e dialogut. Ndërkohë është edhe Kosova që nuk ka zbatuar asociacionin dhe mendoj që kjo çfarë kërkohet është pikërisht përmbushjen e ju që më pas të vi preksioni tek Serbia. Kjo është zgjedhje tyre, kjo është mënyra e negocimit e cila është zgjedhur, mendoj që në mënyrë diplomatike, që Kosova të tregoj, duke qenë se jemi në shtetin e Kosovës, dhe i takon shtetit Kosovës pra t'i përmbush të detyrime, në radhë të parë të zbatoj ato detyrat të cilat i ka marrë, dhe mendoj që më pas do të jetë presioni tek Beogradi që të kthej serbët në institucione, por edhe që të respektohen marrëveshjet e tjera që janë arritur përgjatë këtyre 2 viteve. Pse do të thuash ti? Për shkak se ka sa i bie 10 vite marrëveshja për asociacionin, që është marrëveshje ndërkombëtare që nuk është respektuar. Besoj që këtu është Por para 10 Chelsea. viteve ka pas edhe disa marrëveshjeve të tjera, për shembull në Po, 2011-2013. Po, një pjesë që është për dokumentat e tjera, për arkivat e për... Prandaj thashë, pikërisht, do të thonë, një pjesë e mirë e marrëveshjeve janë respektuar. Pra narracioni që asnjë marrëveshje s'është respektuar është i gabuar. Po me fakte po flas, po ti shohësh raportet, del ndryshe. Dhe edhe qeveria besoj që e di këtë. Por asociacioni është kërkesë, do të thonë, kështu e bashkësisë ndërkombëtare dhe e Shteteve të Bashkuara të Amerikës si duket si garantues edhe për qeverinë e Kosovës në këtë proces. Edhe është një element tjetër për asociacion. Asociacioni është çështja apo leva, çështja, instrumenti kryesor për sigurimin e situatës, gjendjes afatgjate të serbëve të Kosovës. Pra edhe është pozitiv nëse shikojmë nga një perspektiv tjetër, sepse nëse në dialog, nëse në marrëveshje bisedohet për njohjen reciproke mes Kosovës edhe Serbisë, pra të ketë një lloj njohje edhe të Serbisë për shtetin e Kosovës, atëherë garancia e kryesore do të jetë si do të jetojnë serbët në Kosovë pas njohjes së Serbisë. Edhe asociacioni është mënyra vetme që të ketë një siguri edhe institucionale, edhe në letë, edhe me garanci ndërkombëtare që serbët e Kosovës do të kenë një jetë kështu sipas nevojave të tyre, sipas kërkesave të tyre, natyrisht në përputhje me Kushtetutën e Kosovës, edhe në aspektin afatgjat, sepse me përfundimin e dialogut do të largohet edhe nga agenda ndërkombëtare çështja e Kosovës edhe Serbisë, edhe nuk do të ketë më rikthim me këtë intensitet, me këtë energji. Dhe çështja është që me anë të asociacionit pra dizajnohet një e ardhme e serbëve në Kosovë, një e ardhme institucionale. Dhe për këtë arsye ndoshta nuk mund të krahasohet me disa marrëveshje tjera të cilat mund të realizohen edhe pas njohjes së kështu, edhe pas përfundimit të dialogut, sepse nuk do të përfundojnë gjitha çështjet, do të ketë edhe çështje, sepse ne jemi fqinj edhe natyrisht vazhdimisht do të dalin me çështje të doganave, me taksa e kështu me radhë, por kryesore është që kjo asociacioni shihet si një garanci, njëjtë siç kanë qenë në pakun e Ahtisarit, pra 2/3 edhe fuqizimi i serbëve, decentralizimi e kështu me radhë, që kanë qenë garanci për serbët në shtetin e Kosovës. Unë mendoj që edhe asociacioni do të jetë një format, një dizajnim, një letër, një plan për sigurimin e
jetesës së serbëve në Kosovë. Edhe kur përmendëm parës me herët pra çështjen e krahasimit me komunat apo me sistemin paralele kështu me radhë. Pra, ideja është që edhe pra Kosova si një shtet i ri nuk duhet lejoj që t'i përsëriten gjërat cilat ajo vet i ka përjetuar. Pra ideja është që sepse është diçka mrekullueshme për një shtet i cili ka kalu ta zam një situatë të tmeshme në okupimin e Miloševićit dhe pastaj i ka marrë leksionin mirë, por nuk i përsërit ato. Pra ajo është në asnjë element, se natyrisht që nuk krahasohen në kohën e Miloševićit ka pas masakra, sot serbët i kanë dy të tretat, por ideja është që këto përqindje të daljes së serbëve, këto përqindje minime, pra vetëm 13 serbë ishin votues, lë shihet hidhur për një shtet të ri siç është Kosova. Edhe pse shteti garantoi vazhdimisht që i ka mundësuar pra i ka krijuar gjitha parakushtet e kështu me radhë, por ideja është që lë një shihet keqe në shikim të parë. Ndoshta në prapaskenë ekziston një logjik, ekziston një plan meta që ne nuk e dimë, por kështu si është, pra mund të interpretohet edhe në këtë mënyrë. Edhe diçka nëse mund ta shtoj, në lidhje me pyetjen pse tani asociacioni. Unë mendoj që është edhe strategjike. Të hiqet Serbisë preteksti, është i vetmi pretekst. Kërkesa për asociacionin është domethënë pretekst. Është e vetmja kërkesë dhe nëse kjo plotësohet, cili do të jetë preteksti i ardhshëm i Serbisë. Absolutisht, mund të kemi siguri që nuk ka një tjetër kërkesë për ato mund dalin me kërkesa të tjera, me pretendime të tjera. Por mendoj që kjo këmbgulje e bashkisë ndërkombëtare lidhet më shumë me këtë. T'ja heqim këtë nga tavolina dhe pastaj të merren me atë, sepse realisht nuk ka të drejtë morale të kërkoj diçka tjetër përtej asaj. E kërkon asociacionin sepse është nënshkruar marrëveshja në 2013. Nëse s'do të ishte nënshkruar, pranuar, marrë përsipër nga institucionet e Kosovës, atëherë sigurisht që do të ishte çështje që mund diskutohej vazhdimsi, por nuk do të kishte Kosova obligim ndërkombëtar dhe me një marrëveshje ndërkombëtare. Tjetra një gjë shumë e rëndësishme që e kemi dëgjuar këto ditë, po e dëgjuam edhe nga ambasadori. Domethënë, i kërkohet qeverisë Kosovës, i kërkohet kryeministrit Kosovës që ta bëjë draftin e statutit. Pra, të shkojë përtej vizioni që ka paraqitur atje, dhe në një farë mënyrë ja rikthejnë pronësinë në proces. Domethënë, SBA-ja, sidomos SBA-ja, po i kam pa dhe ambasadorët e tjerë të Quintit, Britania, i kanë thënë, ok, përgatitet ti dokumentin, dhe kjo nuk është gjë e vogël. Le ta përgatis statutin në përputhje me kushtetutën e Kosovës, të thrasë ekspertët më të mirë ndërkombëtar dhe ta hedhë në tavolinën e bisedimeve. A do të thotë kjo se po kërkohet që të paktën kur Kosova ta ketë kryer këtë detyrë të saj dhe të ketë vendosur një draft statut, ta sjellë një pozicion të quaj merë ose lere Serbinë. Për arsye se kjo është në durët e Kosovës që ta bëjë asociacioni. Sigurisht, unë prandaj po them që ja kanë rikthyer pronësinë. Në fakt atë e ka pasur, po s'ka ditur ta menaxhojë, sepse ne kemi dëgjuar deklaratat kryeministrit, nuk e dim kush janë ata që do ta përgatisin, nuk e dim çfarë kanë përgatitur për ekipin menaxhues e tjerë. Sot është shumë e qartë. SBA-ja, Britania, vendet e Quintit i thonë, ok, përgatitet ti draftin e statutit dhe bisedojmë mbi atë. Dhe përgatitën në përputhje me kushtetutën e Kosovës. Është obligim ndërkombëtar, do të bëhet, qeveria ka planuar që do ta bëjë. Sigurisht që Serbia mund mos jetë e kënaqur me draftin që do të përgatisë qeveria e Kosovës. Dhe ajo do të diskutohet pastaj për çdo detaj në lidhje me kompetencat, por edhe një gjë më rëndësi, më thënë, edhe sonte në intervistë tha, ai statut do të jetë në përputhje me marrëveshjen e vitit 2013 dhe 2015. Më thënë, këtu ka një vazhdimsi të respektimit të marrëveshjes ndërkombëtare. Nuk është se kemi kapërcime, spaku në narracionin e diplomatëve ndërkombëtar që e mbështesin Kosovën. Atë e nje edhe një gjë tjetër, atë e nje edhe vetë marrëveshja e Brukselit dhe Ohrit, të më thënë marrëveshjen e 2013 dhe 2015 e ke të integruar brenda të dyja marrëveshjeve. Frika ime është kjo, që marrëveshja tani e Brukselit dhe Ohrit, tani, ose është retorik, është çështje fjalësh, fjalori, ose do të shkoj pak më tej.
mbi bazën e asaj çfarë ka pranuar qeveria kurti. Do të thënë, në kuptimin që mos jetë një do të thënë, të respektohet marrëveshja, të bëhet drafti sipas marrëveshjes 2013-2015, por që kemi dhe ndonjë rregullim të ri mbi bazën e marrëveshjes së Ohrit apo të Brukselit. Do të thënë, kjo është frika sepse po t'ishte puna që nuk do të kishte ndonjë gjë shtesë, atëherë pse duhet përmendeshin fare ato? Ato mund të thuaj që të respektohen vetëm marrëveshjet e arritura deri tani dhe nuk do të kishte rregullime të reja. Kjo si për asociacionin, po kështu edhe për çështjen e statutit të Kishës Serbe, që nuk ka qenë në bisedime deri tani, domethënë, s'ka qenë pjesë e ndonjë bisedimeve, as të Brukselit, që është del si temë e re aty. Që po thuhet që do të rregullohet me ligjin për liritë fetare, por që unë nuk e besoj se kjo është çështje e lirive fetare, domethënë. Mendoj që kërkojnë diçka më shumë. Duhet që ta diskutoj tani pjesën e tretë të kësaj, dhe kjo është rruga evropiane për Kosovën. Dhe rruga evropiane për Kosovën u dëgjua. Është pjesa me cilën duhet zbatu ato që janë në tavolin, duhet përmirësu raporti marrëdhënie edhe me Serbinë dhe rruga evropiane është e garantuar. Por realisht, neve kemi parë që Kosova ka hapë bisedimet edhe aplikacionin e saj edhe për antarësimin në Këshillin e Evropës, edhe për në Bashkimin Evropian. Ka një farë dileme në qoftë se kritë kjo rrugë, tani është pavarësisht u hapë në fillim, tani prapë erdhi në procesin e mbylljes, për faktin sepse nuk kemi një përparim dhe nuk ka një hap tutje në zbatimin e marrëveshjes së posaçërisë të asociacionit. Nëse e lexoj mirë, thotë nëse do Kosova të marrë vendin e saj në strukturat evropiane dhe euroatlantike, sërish është në ekran. Rruga evropiane është një rrugë jashtëzakonisht e vështirë e rëndë edhe për shtetet cilat janë apo kanë qenë shumë të fuqishme sa Kosova, pra edhe në aspektin e demografisë, edhe në aspektin e ekonomisë, edhe në aspektin e potencialit ushtarake kështu me radhë, pra edhe për vendet që i kanë 30-40 milion banor, ka qenë rrugë e vështirë, lema që kanë pas një ekonomi shumë më të zhvilluar, një trashëgimi evropiane shumë më të zhvilluar sa Kosova, ka qenë rrugë e vështirë. Pra rruga drejt Evropës është shumë e vështirë, sepse edhe duhet jetë e vështirë, pasi antarësimi në institucione është një, apo edhe në vetë Bashkimin Evropian, pra është një emancipim, është një nivel tjetër i shtetit, pra është një përfshirje në një shoqëri shtetësh, në një bashkësi shtetësh që kanë standarde kështu të civilizuese, edhe në aspektin kulturor, edhe në aspektin ekonomik, edhe në aspektin e vizioneve për të ardhmen. Pra është nder, privilegj, t'jesh pjesë të zëmë e Këshillit të Evropës, e familjes evropiane, kështu me radhë. Pra ndaj edhe natyrisht që duhet plotësohen kriteret. Edhe këto kritere janë të mira për vetë shtetet. Pra një dim, Kroacia ka qenë obliguar që të luftoj korupcionin para se të hyjë. Pra kemi një kryeministër atje që është dënu për korupcion, edhe sepse ka qenë kriterë edhe për krimet luftës e kështu me radhë. Por kemi, me qenë se po flasim për këto, kemi një përparim, kemi pasur edhe deklarimin edhe të kryeministrit që ditës sotme kur flet për një përparim edhe në atë shkallën e vlerësimit të Transparency International, kishte edhe të Freedom House. Në të ka një farë përparimi që është bërë në Kosovë në fushën e sundimit ligjit, posaçërisht. Po, viteve të fundit, posaçërisht, ndoshta edhe si vjetë edhe vitin e kaluar, ka pas kështu që i quajnë ata akuzat të profilit lartë, pra që janë shumë të rëndësishme për raportin e progresit edhe për avancimin, sepse dëshirojnë që të shndrohen në leksione për të tjerë që krimi i korupcioni nuk ka të ardhme. Por ajo që dua të theksoj është që Kosova ndoshta ka edhe më lehtë, sepse nuk paradoksalisht për një vend si Kosova është më lehtë që ti krijoj vlerat se sa që ti adaptohet vlerave evropiane. Pra, vendet e ndryshme kanë ndoshta një trashëgimi e cila u pengon që
atë shpejt pra që ti përafrojnë me kriteret, me standardet, me nivellet evropian. Mirë, për Kosovën është lehtë, në një aspekt është më lehtë, sepse më lehtë ndonjëherë është të fillosh nga zeroja dhe me përkrajen e madhe, me orientimin e madh amerikan dhe evropian, që të krijosh standard. Ta zëmë siç është kushtetuta e Kosovës, që lëvdohet nga gjithë, sepse nuk ka pas një trashëgimi si që kanë pas vende tjera, pra aspektin fetar ose aspektin e një nacionalizmi, kështu me radhë, pra është krijuar kështu me një përkrahje edhe për këtë arsye është më avancuar se sa vendeve të rajonit. Mirë po, ajo që kërkon BE-ja është që të ketë një bashkëpunim strikt edhe kërkon përmbushje të kriterë, përmbushje të afatet, pra nuk lejon humbje kohe, nuk lejon devijime, nuk lejon balkanizim të procesit. Por ata kërkojnë që vendet e Ballkanit të evropianizohen. Pra këtu ka pas raste ku tazom edhe me Euleksin, ka pas skandale kështu me radhë dhe konsideroj si një balkanizim i Euleksit, por ideja është që gjëja kryesore është që ky parafrim i vlerave duhet të shihet edhe nga leadershipi ynë që i bën mirë shtetit Kosovës. Pra shoqërisë kosovare, sa më afër që të jetë shoqëria kosovare, shteti, institucionet e Kosovës me kriteret, me standardet evropiane, aq më lehtë do të jetë zhvillimi edhe emancipimi sociopolitik edhe sociokulturor. Po, Alma, nuk e pengon pavarësisht se çfarë mund ndodh me asociacionin, pavarësisht se çfarë mund të ndodh me marrëveshjen, por a nuk ka një pengesë tjetër në krejt këtë mes? A beson që pas krejt kësaj, pasi t'jenë kry krejt, edhe të zhbo asociacioni, problemi mund të vazhdoj me 5 vendet mosnjose? Kemi një këmbgulje të madhe të posaçërisht të Spanjës. Po, e para duhet jemi të qartë, Bashkia Ndërkombëtare, vendet mikët Kosovës, BE-ja, Quinti, po e kushtëzojnë Kosovën. Dhe më thënë, jemi në një proces të kushtëzimit me asociacionin. S'po flasim këtu kushtëzimin për integrimin BE, është diçka tjetër. Po për integrimin në strukturat euroatlantike, që nënkupto, BE, NATO, Këshilli i Evropës. Më thënë, këto janë strukturat euroatlantike. Kemi një kushtëzim. Sot Kosova është e kushtëzuar, le dihet qartë, është e kushtëzuar me asociacionin. Kemi edhe afatet kohore që i kanë thënë, deri në verë. Me demarkacionin për liberalizim. Po, ai ka qenë proces tjetër, realisht demarkacioni ishte, po, pikërisht për Kosovës do t'i ofroj liberalizimi i vizave, nëse do ta nënshkruante atë marrëveshje, por sepse ishte me interes strategjik, do më thënë lidhe me Malin e Zi dhe me antarësimin e tij në NATO, por sot jemi në një kushtëzim edhe më të gjerë, do më thënë, edhe më të fuqishëm. Nuk jemi vetëm për procesin e liberalizimit vizave, ai u kry, do më thënë, po për rrugën evropiane euroatlantike që nënkupton sigurinë e Kosovës, pjesëmarrjen ose antarësimin e Kosovës në NATO, për shembull, që lidhet drejt për drejt me sigurinë, që është më i rëndësishëm se sa liberalizimi i vizave apo jo. Tani, ne jemi në një situatë ku për shkak të sjelljes së qeverisë në mënyrë konstruktive, pra që e pranoi marrëveshjen, u shpërblye me liberalizimin e vizave dhe me fazën e parë, kalimin në fazën e parë të Kosovës në Këshillin e Evropës, por siç e kemi pa, fare hapur kanë filluar kushtëzimet. Për shembull, dje pam kushtëzimin e hapur për antarësim në Këshillin e Evropës me vendimin e gjykatës kushtetuese për manastirin e Deçanit. Nuk është thënë hapur këtu për asociacionin, mund të thuhet në një hap të mëvonshëm, por spaku e kemi këtë vendim. Nuk është çudi që në një fazë të mëvonshme të jetë implementimi i asociacionit. Edhe nga Këshilli i Evropës, duke qenë se kemi të bëjmë edhe me kartën e Këshillit të Evropës për pushtetin lokal. Tani, në lidhje me pyetjen tuaj, njohja nga 5 vende të BE-s. Deri tani, nga të gjitha ato çfarë kemi dëgjuar, e dëgjuam edhe raportimin në Senatin Amerikan, nuk është se ka garanci që edhe pas asociacionit, ose edhe pas një marrëveshje, ndoshta vetëm pas një marrëveshje finale, ku 2 vendet e njohin njëra tjetrën, mund të ketë njohjen nga të gjitha vendet e
Bashkimit Evropian, nga peshja. Ju e përmendët Spanjën, nuk kemi pa që ka ndonjë ndryshim të pozicionimit të Spanjës në raport me Kosovën, në shëndrimi më i ashpër nga këto 5 vende. Sigurisht as Spanja, duhet jemi realist, nuk e ka penguar asnjë proces Kosovën për sa i përket integrimit pra në këtë fazë, apo edhe liberalizimit të vizave, domethënë as për misionin e Eulexit, domethënë gjithmonë ka votuar pro Kosovës, por kur është puna për njohje dhe për futjen e Kosovës në rrugën e njëjtë me vendet të tjera të rajonit për antarësimin, aty pastaj sigurisht që ka ngec puna. Kështu që a ka garanci, nëse është pyetja juaj, a ka garanci në këtë proces për këtë njohje? Unë nuk po shoh që ka garanci. A mund të lëvizë ndonjë vend pas asociacionit? Nuk e besoj asnjë nga këto vende, sepse këto kanë arsyet i kanë për shkak të problemeve të tyre të brendshme në lidhje me minoritetet, ose me lëvizjet secesioniste që quhen, sidomos Spanja, domethënë, por megjithatë, e rëndësishme është që në këtë proces, nëse Kosova tregohet konstruktive, të ketë përkrahjen e aleatëve, që në një fazë të mëvonshme pastaj mund të ndrojnë këto qëndrime. Të paktën të lëvizjen drejt partneritetit për paqe edhe për NATO. Edhe aty është problematike, por ashtu sikurse në rrugën e Kosovës drejt Bashkimit Evropian, që është gjetë një modalitet i veçantë për Kosovën që të mos pengohet në proces, pra paraprakisht të përgatitet duke plotësuar standardet, ndoshta mund gjendet një model i veçantë edhe për sa i përket NATO-s. Duhet që, meqense jemi në minutat e fundit, duhet që t'ju pyes t'i kthejmë prap pjesës të përmbylljes së marrëveshjes. Në lidhje me çështjen se përmenda më herët e rregullimi statusit të kishës serbe dhe ligjin për liritë fetare, vetëm një element shumë i rëndësishëm. Ky ligj bën pjesë në ligjet e rëndësisë së veçantë, që gjithashtu do të kërkojë shumicën e serbëve në Kuvendin e Kosovës për të miratuar. Gjë që nuk kupton dakordim të mëhershëm në lidhje me këtë. E qartë. Tani, duhet që pak të prek vetëm çështjen për pjesën përfundimtare. Ka patur deklarime dhe të dërguarit Amerikan Escobar se pret që brenda verës të kryhet të paktën procesi i përmbushjes së një pjese të madhe të asaj që është dakorduar edhe në Bruxelles dhe në Ohër. Ka që optimizëm mund të keme? Pavarësisht se aty ka pasur edhe afate kohore në marrëveshjen e Ohrit, por megjithatë në aneks marrëveshjen. Është një afat që është një presion i madh për këtë administratë amerikane që është nëntori, sepse janë zgjedhjet në Shtetet e Bashkuara të Amerikës edhe zakonisht ne që i kemi pa, domethënë kushdo që i ka pa debatet presidenciale, aty një rol përmendet edhe një rol të rëndësishëm ka dhe politika jashtme. Pra gjithmonë përmendet edhe është përmendet edhe Kosova nga zonja Clinton, na kujtohet me Zotin Ram, pra është një element edhe çështja e Korejës Veriore është përmend nga Zoti Trump e kështu me radhë, pra ideja është që përveç politikës së brendshme, kandidat presidencial kanë edhe një element të politikës së jashtme, sepse ajo ka të bëjë edhe me krenarinë amerikane, me ruajtjen e statusit të superfuqisë e kështu me radhë, pra ideja është që kësaj administrate i duhet një sukses i madh ndërkombëtar. Pra duhet ta presim që brenda verës kryhet. Dhe unë mendoj që duhet të kryhet sepse me rritjen e presioneve do të rritet edhe efikasiteti. Nëse nuk ka presione ndaj kryeministit Kurti dhe presidentit Vučić, me siguri se kjo punë do të mbetet me vite të tëra, por nëse ka presione, ka rrota shkopi, atëherë unë mendoj që ka mundësi realiste që të përshpejtohen dhe të kemi efikasitet. Alma, shkurt e beson që kryeministi Kurti dhe Vučić mund ta përmbyllin këtë brenda një periudhe deri në verë? Po flasë edhe për asociacionin, po flasë edhe për një pjesë të marrëveshjeve siç është parapar. Nuk besoj që kushtozimi është për Vučićin, sepse sa është për Kosovën. Është për Kosovën, që Kosova të bëjë detyrën e shtëpisë. Për Vučićin është. Sigurisht, por ne nuk kemi garanci që ai është i interesuar që të pranoj atë çfarë do të ofrojë Kosova, por s'paku Kosova duhet bëjë detyrat e saj. Edhe diçka tjetër është urgjente, përveç asociacionit pra që është kusht, është urgjente që Serbisë i bëhet presion tani që të fillojë, duke qenë se po flasim për afate kohore, respektimin e marrëveshjes për të zhdukurit.
Sepse kjo është çështje humanitare, kjo është çështje që nuk pret, dhe kjo është çështje që do duhet të fillonte dje, si thuash. Almalama, Artan Muazhiri, faleminderit shumë që ishit sonte në emisionin Klik. Shikues të nderuar, ky ishte emisioni Klik për natën e sonte. E dëgjuat ambasadorin Hovenier, ambasadorin e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, me porositë e tij për çështje të ndryshme, përfshirë edhe të ardhmen evropiane euroatlantike të Kosovës dhe analizën me analistët në studio. Faleminderit shumë për vëmendjen tuaj. Shihemi nesër mbrëmë në orën 21.